këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Ndryshimi e krepave të orës bën që gjumi të bëhet për një orë më pak, e diçka e tillë sipas mjekëve dhe ekspertëve reflekton diçka negative në sjelljen e njerëzit. Sipas studimeve që janë bërë në Britaninë e Madhe, thuhet se shkurtimi apo zgjatimi i ditës sjell nervozizëm, lodhje dhe shpërqendrim. Por diçka të ngjashme sjell edhe çrregullimi i gjumit, i cili bëhet gjithashtu gjatë kalimit në orën verore, kur ndodhin ndryshimet e krepave të orës. Ndaj mos u bëni të jetë konfuz nëse nga e diela kaluar mund të mos ndjeni dhe shumë në formë. Ky ndryshim mund të vret zakonisht tek tipat të cilët janë strikt në orarin e zhvillimit të gjumit dhe ngritjes në mëngjes. Megjithatë, kjo nuk është e gjitha. Edhe zona kohore ndikon në sjelljen e njerëzve, thuhet sipas studimeve të cilat janë bërë në Spanjë, ku tek këta të fundit mendohet edhe të ndryshohet ora ligjore për shkak të përqendrimit më të mirë në punë. Specialistët janë të mendimit se pasojat negative mbi gjumin janë vetëm probleme të vogla afat shkurtra. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Informacione. Intervista për një jetë më të shëndetshme.